Kthehemi sërish bashkë në studio, miq dashur, do të relaksohemi në këtë pjesë të fundit të programit sepse do të flasim për një temë shumë të këndshme. Di që sot, domethënë kohët e fundit është shumë e vështirë që të gjesh një mik të besuar, që ti konfidosh sekretet, ti rrëfehesh atij, apo jo Arion? Je dakord me mua? Deri diku te kjo pjesa jam dakord me ty, por që jo gjithmonë ndodh të kesh me që mirë është mos të flasësh me njerëzit. Mos të flasësh me njerëzit. Po, kam një pyetje të vështirë tani. A gjen dot ti një mik i cili të qëndron besnik për gjithë jetën? Që e ke aty, është gjithmonë afër, është gjithmonë dispozicionin tënd, të mëson shumë, të jep shumë nga vetja. Po, më sigurisht që ka. Cili? Mos do emrat për vetë. Apo do me emra, apo do kështu sende. Bëhet fjalë për librin, po ja prap vetë përgjigjen, sepse është një nga miqtë më të mirë, absolutisht, sa më shumë libra të kemi lexuar, aq më shumë horizont kemi dhe aq më tepër miq të rinj kemi bërë. Je mik me interes. Do ta paguash që të tregoj. Po pagesa është e papërfillshme. Ne do të flasim sot, do të fokusohemi miq dashur tek librat femëror. Nuk e di nëse shkrimtarët paraprakisht përpara se të hedhin idetë e tyre në letër a i drejtohen apo jo një targetit caktuar, apo ajo vjen rrugës dhe është të kreti natyrshme. Ne kemi një shkrimtare të ftuar në studio, ajo është zonja Miranda Haxhia. Përshëndetje, mirë se ka ardhur. Kënaqësi. Gjetur. Përshëndetje. Besoj se edhe dita e sotme ishte një ditë e ngarkuar me shi dhe shkaku për të dalë nga shtëpia dhe për të ardhur në studio, për të folur për librin e justifikon qëllimin e madh që edhe ju e keni, po edhe unë e kam. Ju e keni për t'ja u demonstruar të tjerëve, unë për t'ja u sjell lexuesve. Kjo që është edhe një gjë e bukur, një ditë me shi mund ta shtysh shumë mirë duke lexuar një libër, ëh? Nuk është ndonjë gjë shumë e bukur, për hir të së vërtetës, sepse njeriu në ditët e sotme ka gjëra shumë më të ngutshme për të bërë sesa leximi i një libri. Por për këtë shkak bëhet edhe i domosdoshëm sepse është i vështirë. Vetëm mos e quajmë të gjërat e bukura, sepse gjërat e bukura janë për njerëzit që i kanë të gjitha gjërat në rregull, e kanë portofolin me lek plot, e kanë një punë, e kanë të gjitha të siguruara. Kurse jeta në Shqipëri është më e egër, më e vrullshme dhe më e rrëmbyer. Unë dua që kjo biseda të jetë e gëzueshme përderisa flasim për librin. Unë po justifikoj me kjo pjesa që nuk lexoj shumë libra, se s'ka po. Mirand, a ka një lloj ndarje midis librave femëror, pra që i drejtohen femrave, dhe librave që janë më tepër për meshkuj? Mund ta bëjmë dot këtë? Jo, ky është një diskutim që para disa kohësh mua më ka ngacmuar për të shkruar një shkrim në gazetën shqiptare për një shkrimtare shqiptare të përfolur nga të gjitha drejtimet, Brunilda Zllami. Ajo shkruan libra me tema sociale dhe ka një lexueshmëri të lartë. Do me thonë shumë herë më të lartë se sa ç'mund të kenë ato 2-3 libra që kam shkruar unë, megjithëse unë pretendoj me mendjemadhsinë time që unë shkruaj më mirë se sa ajo, ashtu si çdo shkrimtar thot për tjetrin, që unë jam më i mirë se sa tjetri. Por derisa një treg. Është një nuk është as ulje e nivelit kulturor të atij grupi njerëzish që kërkojnë libra roz, libra të lehtë, libra femëror, siç e quajmë ne, sepse kjo është një modë që edhe vendet e tjera e kanë zhvilluar. Në Itali, për shembull, femrat janë më delikate, prandaj preferojnë këtë lloj historish, janë më tepër romantike, edhe duan gjithmonë këto librat me fund të lumtur, jo tragjik. Se çfarë janë femrat, unë dhe ju e dashur e dini shumë mirë, janë libër i pashkruar, asnjëherë deri në fund. Vetëm për ne të dyja, janë libër dhe për gjitha femrat që na shikojnë nga ekrani. Por unë dua t'ju kujtoj që kjo është një kulturë, lexueshmëria e librave të lehtë është një kulturë që përfshiu shtëpi të tëra botuese në Itali në vitet 20-30 dhe krijuan atë kolanën e librave për zonjushat dhe për vajzat shtëpiake, për zonjat që rrinin në sallone, që mblidheshin me njëra tjetrën, që pinin çaj, po diskutonin dhe për libra dhe këto u quajtën bibliotekat e zonjushave. Dhe unë mendoj që lloji i romaneve të Brunilda Zllamit mund të futet në këtë lloj sage, bibliotekat e zonjushave, por kanë një sfond shumë më të gjerë social dhe janë shumë më tronditse për shkak të realitetit tonë që është i pangjashëm me realitetin e një vendi më të zhvilluar. Sepse nëse atje lexoheshin librat pas pirjes së kafes dhe të çajit mbasdite, këtu ndoshta librat lexohen nga gra që janë të ngujuara, nga gra që janë shtëpiake nga halli. Çfarë preferojnë femrat përpos romaneve roz? A preferojnë edhe libra me poezi, Miranda? Preferojnë edhe të themon romane më dramatik?
Kam përshtypjen që neve si komb e kemi qef dramatiken, e kemi qef, e thithim kollaj, sepse... Na pëlqen kur vuajnë njerëz, na pëlqen. Jo, nuk është puna aty, neve jemi një popull shumë i mirë dhe shumë i thellë që dhimbjen e tjetrit duam ta mbartim për veten tonë, ta ndajmë të, sepse kjo ka ardhur dhe nga ngjarje shumë të rëndësishme. Kur erdhën kosovarët ne ishim shumë të varfër, por aman e hapëm shtëpitë tona dhe i pritëm ata me një bujari të madhe. Dhe në qoftë se ti lexon një roman që të trondit, siç është romani për shembull i Flutra Açkës, Kukullat nuk kanë atë që të trondit, ai ka thithur një grup lexuesi shumë të në rrethin e grave që edhe pse kanë lexuar Daniel Stillin, edhe pse kanë lexuar libra të lehtë, me libra që edhe janë ekranizuar, që janë shumë larg mentalitetit tonë, përsëri ato duan historitë e tyre. Duan historitë e tyre që ndoshta nuk guxojnë të shkruajnë vetë dhe nuk guxojnë të rroçojnë vetë. Pra, femrat në një farë mënyrë përpiqen që të gjejnë brenda subjektit të librit edhe një pjesë të tyre, një pjesë të jetës së tyre personale. Ndoshta është një gjysmë sekreti që besoj se e kanë të gjithë shkrimtarët, edhe unë për veten time, kur shkruaj, sado që përpiqem të largojmë nga vetja ime dhe ndoshta kjo nuk na bën ne shkrimtar të mëdhenj siç është Ismail Kadareja, ne vuajmë shumë historinë tonë. Ne nuk shkëputemi dot nga vetvetja. Ne personazhin kryesor duam ta bëjmë si vetja jonë. Duam t'i veshim cilësitë që nuk i kemi vetë. Ndërtojmë një shtëpi që e kemi ëndërruar dhe nuk e kemi realizuar. Krijojmë një personazh burr që ne e kemi dëshiruar dhe ndërruar të jetën, por nuk e kemi. Princin e kalte. Dhe kjo na del jashtë vullnetit tonë. Është si të dali jashtë vetë dijes sonë. Megjithatë, është një rrugë shumë e gjatë dhe vështirë për të shkuar te lexuesi. Dhe të gjesh lexuese femra, besoj se ke gjetur shumicën. Ndi që librat tipik që lexojnë femrat, përpos tyre që ne po diskutojmë, janë librat me receta gatimi, e gjithashtu edhe librat me këshilla të ndryshme, qoftë këshilla mode, qoftë këshilla mjekësore, nuk e di, a bashkohesh me mua në të njëjtën linjë? Jo, shiko, unë kam një respekt më të madh për femrat, dhe di që femrat nuk lexojnë vetëm receta gatimi, jo vetëm, por janë të prirura, sidomos vitet e fundit që informacioni është pjesë e kulturës që ndoshta na ka munguar, sepse për gati gjysmë shekulli u varfërua kaq shumë jeta sa që humbën dhe me dhjetra dhe qindra receta gatimi nga zona të ndryshme. Kështu që dhe kjo është pjesë e kësaj që ndodh. Por në Shqipëri unë kam një përshtypje tjetër për gratë që lexojnë, sepse shumica e grave e nënave tuaja, shumica e brezit ton, janë me shkollë të mesme dhe me shkollë të lartë. Mendoj që nuk lexojnë ato që janë fare pa shkollë, fare, dhe ato që janë shumë të pasura. Mendoj që do me thëmë pjesa tjetër, shumica e këtyre lexojnë. Ja, mos kemi si paragjykojmë atë. Nuk i paragjykoj, po... Ka shumë njerëz janë shumë të pasura dhe kanë lexojnë shumë. Ndoshta ato shfletojnë revistat e modës, çmimet e çantave, çmimet e palltove, shëtisin në sallonet. Një lloj kulture individuale që të nuk ndikoj as. Shiko, nuk është libri propagandë sot. Ndarje me thik. Unë nuk pretendoj sot që librin tim ta lexojnë nëpër brigada, ta lexojnë nëpër ndërmarrje siç bëhej dikur. Nuk është propagandë. Libri është elitar dhe do lexuesin e vet. Ju më bët një pyetje në fillim, si e gjen rrugën tek lexuesi. Është letërsia e mirëfillt, është cilësia e lartë edhe arti të shkruarit. Kjo e dallon njërin nga tjetri. Është vërtet që femrat shqiptare lexojnë më tepër, preferojnë më tepër letërsitë huaj? Edhe unë jam një ndër ato. Dhe pse? Sepse nuk ka material mjaftueshëm në tregun ton nga autorët tanë? Duhet ta pranojmë që si vend na mjafton një shkrimtar i madh, dy shkrimtar të mirë, me përqindje jemi shumë në rregull me popullsinë që kemi në lidhje me popullsinë e botës, me vendet e tjera të zhvilluara. Duhet të kuptojmë se ku fillon, ku kanë filluar rrënjët tona dhe në qoftë se neve në 1912 krijuam shtetin, vendet e tjera kishin që në shekullin e 15 universitetet. Si nuk na kanë munguar. Kështu që ne ka qenë një periudhë shumë e gjatë, një grop shumë e madhe, që ishte grop e madhe e ignorancë dhe tani me prurjet e reja, me përkthimet e ndryshme, natyrisht ne kemi nevojë ta mbulojmë këtë grop sepse do ishim shumë inferior karshi jush, karshi brezit të ri, karshi fëmijëve tan, që janë shumë herë më të mençur nga ne. Edhe shumë nuk ka të bëjë se ke shqiptarë shumë dhe nga vende shumë të varfra, vende shumë të marruara që nuk kanë lidhje fare, domethënë ndoshta mund të kenë në nivelin e arsimimit shumë të ulët, por kanë bërë vepra, kryevepra, për shembull, ke shqiptarë nga Afganistan që janë me perla. Një apo dy. Nga çdo vend. Po një vend në gjithë botën.
Natyrisht, dhe ne kemi që një në gjithë botën. Duhet jemi shumë krenar. Na mjafton. Kemi Lazgush për Adezin të papërsëritshëm, kemi Mitrush Kutelin që është shkollë për çdo shkrimtar që pretendon të shkruaj tregime dhe roman. Kemi Petromarkon që vetëm Pardje që mbushi 100 vjetor nga dita e lindjes. Kemi Vedat Kokonën që na ka përkthyer kryevepra. Është një listë gjatë me emra, kështu që nëse do fillojmë t'i përmendim, besoj do marrojmë nesër. Jo, ne nuk duam t'i përmendim se dhe panajiri librit kishte një poster të madh për Albert Camus për 100 vjetorin, por nuk ishte për Vedat Kokonën. Ishte fyri që i bëj kulturës sonë. Mirand, është vonë për të nisur të lexuarit? Jo, nuk është asnjëherë vonë. As për të nisur të lexuarit, as për të nisur të shkruarit. Ka shkrimtarë, si Agatha Christie që u bë shkrimtare shumë vonë, ka shkrimtarë që kanë filluar të shkruajnë kur mbushën 80 vjeç. Nuk është asnjëherë vonë për të lexuar, por gjithmonë leximi të shpëton nga lotot, leximi të shpëton nga një ndjenjë depresive, leximi të shpëton edhe nga ignoranca, leximi e shpëton ndonjëherë dhe familjen. Ju vetë si shkrimtare, a mund të bëni atë ndarjen që kur nisni një vepër të re, i drejtoheni një targeti femëror apo një targeti mashkullor? Jo, nuk e mendoj fare këtë. Në fillim fare, unë e shkruaj për veten time, edhe zakonisht unë shkruaj tregime. Intereson edhe optika një shkrimtare, për kuptuar si funksionon. Unë shkruaj tregime. Pretendova se do bëhesha romanciere, po nuk qullosa gjë, bëra një roman mediokër, për faqet zez, dhe mbas 10 vjetëve... Përgjithsisht shkrimtarët janë shumë modest. Jo, sinqerisht e kam, unë kam qef tregimet dhe 3-4 njerëz që studiojnë letërsinë, që janë nga elita universitare, më kanë thënë që te tregimet jenë më mirë, dhe njeriu nuk duhet mbaj 7 kunguj në një sqetull. Dhe thonë, dhe një libër me poezi e botova kështu si një... Tek librat femëror, apriren femrat që të lexojnë më gjatë, që do të thotë të kenë në duart e tyre romane akoma më shumë voluminoze se sa meshkujt, që i humbet durimi edhe i lën për gjysmë për shembull? Po, ka edhe meshkuj që lexojnë, po femrat unë përpiqem t'ja u kundërshtoj juve atë idenë që ju thoni që femrat lexojnë vetëm romane roz. Nuk është kështu. Unë kam një 7-8 mikesha të mia që në punëra të ndryshme, në shtëpi, që kanë lexuar Revoltën e Atlasit, Tajnë e Rendit, kanë lexuar Ne të gjallët. Këto nuk janë letërsi roz, janë letërsi e madhe, janë letërsi e fortë. Lexojnë Kodin e Da Vinci, lexojnë. Po, edhe burrat edhe djemt lexojnë libra të kësaj natyre, do të thënë janë më të prirur ndaj misterit. Studimet mirë fillta, nuk e di, nuk jam marrë me studimet. Qëllimi i bisedës nuk ishte që të përjashtonim meshkujt absolutisht nga të lexuarit, por... Meshkujt duhet jenë të lumtur kur gratë e tyre lexojnë, sepse edhe ata marrin gjysmën e pjesës leximit të përkthyer në ndjesi, në emocione, në fjalë të ëmbla. Kështu që bukur do ishte që të lexonin të dyja palët në mënyrë që të jepnin këndvështrimin e tyre edhe të ngrihen një diskutim për të harruar problemet e përditshme familjare. E dashur Mirand, faleminderit shumë që ishe në studio. Ishte kënaqësi kjo bisedë. Faleminderit dhe juve. Miqdashur, do të mbyllim kështu edhe programin për ditën e sotme, duke lënë takimin tonë të ardhshëm vetëm nesër në orën 10:10. Kalofshi një ditë të mrekullueshme. Mirupafshim.